Përshëndetje, unë quhem Liv, jam 28 vjeç dhe jetoj në Tiranë. Duke qenë se përgjatë gjithë këtyre muajve kam pasur shumë followers të rinj, mendova që të bëj një reprezentim të vetes time. Prej më shumë se një viti, unë jam pjesë e komunitetit Money Minds Albania, i cili ofron edukimin e plot financiar në gjuhën shqipe. Vi nga një background komplet ndryshe në lidhje me atë se çfarë unë merrem tani. Kam studiuar për juridik në bachelor dhe në master dhe me patjetër që vi nga sistemi klasik i punës 9 me 5, ku krahas punës time në profesion, me patjetër që mu desh të nisja edhe një punë të dytë. Derisa u njoha me botën e tregjeve financiare dhe u edukova pikërisht për këtë fushë. Për të folur pak më konkretisht se çfarë ofron komuniteti Money Minds Albania, po e rendis në video të gjitha shërbimet që ofrojmë. Siç e përmenda edhe pak më parë, ky komunitet ka për qëllim apo fokus kryesor edukimin e plot financiar për sa i përket tregjeve financiare. Këtu përfshihen tregu i shkëmbimit valutor, tregu i aksioneve dhe indekseve, si dhe tregu i kriptomonedhave. Ky edukim kryhet hap pas hapi, që do të thotë që për këto që është i interesuar të bëhet pjesë e skuadrës, nuk ka nevojë që të ketë njohuri paraprake mbi atë se çfarë ne bëjmë. Edukimi konsiston në trajnime dhe leksione javore që mbahen nga ekspertë të fushës, të cilët kanë vite eksperiencë. Përpos pjesës edukative, pra atë të trajnimeve dhe leksioneve, të gjithë këta ekspertë që unë sapo përmenda, ndajnë me ne idetë e tyre të tregtimit dhe të investimeve. Përmes një aplikacioni i cili quhet Gjifu Connect. Risia më e madhe që ka akademia me të cilën ne bashkëpunojmë është inkorporimi i inteligjencës artificiale. Tashmë nuk është e nevojshme që ne të lodhemi gjithë kohës dhe të rrim ditë e natë duke analizuar tregun, pasi për këtë na vijnë në ndihmë skanerat me inteligjencën artificiale, të cilët e analizojnë ata tregun për ne dhe na japin çdo gjë gati. Krahas të gjitha shërbimeve ku gjithsecili do i aksesojë në mënyrë të pavarur, vlen të përmendet fakti që në çdo hap të këtij rrugëtimi është i padiskutueshëm mentorimi i drejtpërdrejt nga ana ime. Gjithë ky program edukimi dhe mentorimi ka një kosto prej 299 dollarësh amerikan në muajin e parë të regjistrimit dhe me patjetër për këdo që do të vazhdojë t'i aksesojë shërbimet në muajt në vazhdim, kostoja e riabonimit është në vlerën 185 dollar. Për më shumë detaje ose informacione, si dhe për të bërë pjesë e skuadrës, rezervo një telefonat falas me mua.